Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Mustafa. Falënderimi i takon Allahut, paqja lavdërimi i tij qoftë mbi vulën e pejgamberëve Muhammedin alayhis salam, familjen dhe shokët e tij dhe gjithë ata që pasojnë atë deri në fundin e kësaj bote. Vazhdojmë me temën e 23, feja është lehtësim dhe nuk ka dyshim, nuk ka dyshim që feja e Zotit subhanahu wa taala është lehtësim. Allahu thotë në Kur'anin Kerim fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, me të vërtetë pas vështirësisë vjen lehtësimi, me të vërtetë pas vështirësisë vjen lehtësimi. Në hadithin që transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu ose na e tregon Abu Huraira nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ani nabi sallallahu alajhi wasallam kala inna ad-dina yusrun, feja është lehtësim. Wa lan yushadda ad-din ahadun illa ghalabahu. Dhe nuk është dikush që përpiqet ta shtrëngojë fenë, të jetë ekstremist në të, dije se feja do ta mundë atë. Fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil ghadwati wal rawhati wa shay'in min ad-dujla. Pra, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam saddidu wa qaribu ka për qëllim në fjalën e tij saddidu e ilzamu sadada wa sawab ecni në rrugën e duhur, në rrugën e e drejtë, pra mos e teproni, wa qaribu, pra afroni, lehtësoni dhe mos vështirësoni, përgëzoni, pra dhe herë mas here merrni fenë me lehtësi, me qetësi, wa shay'in min ad-dujla, e diçka prej rehatisë, herë mas here, kohë pas kohe. Pra mos jeni njerëz që përpiqeni të shtrëngoheni dhe të jeni super strikt në çdo gjë, kurse feja e Allahut azza wa jall në këtë çështje ka lehtësim, ka qetësi, ka rehati. Prandaj duhet të jemi të kujdesshëm, të jemi të vazhdueshëm në adhurimet e Allahut subhanahu wa taala, t'i marrim gjërat me qetësi, sipas shkallëve, sipas renditjes, gjë që mos të ketë në fenë tonë pasoja dhe të shkaktojë ke njerëzit mërzi, lodhje apo një rutinë e cila e çon njeriun drejt shkëputjes dalngadalë nga feja dhe njeriu nuk e kupton mesazhin pse ka ardhur ë në fenë e Zotit subhanahu wa taala. Në hadithin e Aishës radhiyallahu anha qala kana Rasulullah sallallahu idha amarahum amarahum min al-a'mali bima yutiqun. Nëse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur i urdhëronte sahabët, i urdhëronte ata të vepronin prej veprave aq sa kishin mundësi. Qalu inna lasna ka hay'atik, ne nuk jemi si ty e dërguari i Zotit. Ja Rasulullah, pra ne nuk jemi si ty. Inna Allah qad ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Zoti ty t'i ka falur gjithë gjitha gjynahet çka kanë kaluar dhe çka vijnë. I thot pejgamberi sa fa yaghdabu hatta yu'rafu ghadabu fi wajhi dhe ai zemërohej derisa dukesh zemërimi në fytyrën e tij alayhi salatu wasalam. Thumma yaqul inna atqakum wa a'lamukum billahi ana. Unë jam më i devotshmi ndërmjet jush dhe më i gjithë më i dishmi për Zotin tim se sa ju. Pra, në mënyrë ndryshe, veproni atë çka ju them. Veproni aq sa ju kam këshilluar të veproni. Në hadithin e Ibn Umerit radhiyallahu anhu thot inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, Allahu dëshiron që ju t'i merrni lehtësimet e Zotit. Kama yakrahu an tu'ta ma'siyatu, ashtu siç urren që ju ta kundërshtoni atë pra të bini gjynahe ndaj Zotit tuaj. Në hadithin e Ibn Abbasit radhiyallahu anhu qala Rasulullah inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, Zoti dëshiron që ju t'i merrni lehtësimet e tij, kama yuhibbu an tu'ta azaimu, ashtu siç dëshiron që ju t'i merrni gjërat me vendosshmëri, pra ato gjëra që e keni marrë përsipër obligim të kryeni, pra pa rënë në vështirësira, pa rënë në ekstremizme dhe gjëra të padëshirueshme. Në hadithin tjetër të Burejde al-Aslami, qala Kharajtu dhata yawmin li hajatin fa idha ana bin nabi sallallahu alaihi wasallam yajri yajri aw yamshi bayna yadayya. Një ditë dola diku për shkak disa nevojave të mia dhe kur takoj thot në rrugë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që ecte përpara meje. Fa akhadha bi yadayya fantalaqna namshi jami'an. Dhe më kapi prej dore dhe filluam të ecim së bashku një copë rruge. Fa idha nahnu bayna aydina bi rajulin yusalli. Dhe kur po ecnim pam dikë përpara nesh që po falej. Yukthiru rrukua wa sujud, bënte shumë ruku, shumë sexhde. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhe më tha pejgamberi alaihi salam, "A tarahu yurai?" A nuk e shikon që ai po duket ose yurai yani po po dëshiron të na duket se po falet shumë. Fa qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. I thash Zoti dhe i dërguari i tij e di më së miri. Pra unë nuk e di një gjë të tillë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fa qultu Allahu rasul alam fa taraka yadayhi min yadi min yadi dhe e la dorën time thot thumma jama'a bayna yadayhi fa ja'ala yusawwibuha pastaj shkoi tek personi dhe t'i rregullonte atij duart wa yarfa'uha dhe ngrinte ato wa yaqulu alaykum hadyan qasidan Pra punoni me vepra mesatare, bëni pra jeni mesatar në veprime në adhurime. Alejkum hedjen qasiden, pra jeni mesatar në veprime, alejkum jeden qasiden, hedjen qasiden, jeni mesatar në veprime, fe innehu men jushadde hadha din jaglibuhu, sepse nëse dikush prej jush e shtrëngon këtë fe, ajo fe do ta mundi atë. Pra njeriu duhet të jetë i kujdesshëm në adhurimet e tij, Do të jetë kujdesshëm në punën e tij, do të jetë i kujdesshëm në veprimet e tij, do të jetë mesatar në çdo gjë, pra mos ta shtrëngojë veten përtej mundësive të tij dhe mos dali mbi kufijtë e fesë Allahut subhanahu wa taala, gjëra që nuk i ka obligim. Pra të jetë mesatar në veprime, mesatar në adhurime, mesatar në të ngrënë, mesatar në të pirë, mesatar në çdo gjë, duke qenë i tillë, ai do të ndjejë shijen dhe ëmbëlsinë e besimit dhe adhurimit dhe nuk do të jetë i ngarkuar emocionalisht, as shpirtërisht, as fizikisht, pra një farë mënyrë adhurime që mezi bëhen nga lodhja dhe rraskapitja, gjë që Zoti subhanahu wa taala nuk e dëshiron një të tillë, prandaj lusim Allahun të jemi mesatar në veprimet dhe adhurimet tona, duke mos u shtrënguar fenë përtej mundësive tona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.